Gazmend Bardhi është zyrtari ish kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pas dorëheqjes së Enkled Alibeajt, 23 deputet që nuk u renditën në krah të Berishës, kanë firmosur për të qenë përfaqësuesi kryesor në parlament. Mes firmave është edhe ajo e ish kryetari Lulzim Basha. Megjithatë, situata në kreun e bluve që ka të drejtën e firmës dhe vulës nuk është e qetë. Kryesia e cila do të niste procedurat për zgjedhjen e drejtuesve të rinj, nuk ka arritur të mblidhet. Shkak është se Tabaku ende nuk ka pranuar të drejtoj përkohësisht demokratët. Por edhe mes deputetëve tashmë ka nisur përplasja. Sajmir Korreshi shikon Berishën si mundësi më të mirë për bashkim. Situata është po e njëjtë siç ka qenë. Ne presim bashkim. Nëse nuk ka bashkim brenda Partisë Demokratike, atëherë nuk do të ketë zgjidhje, kjo krizë do të përvijojë. I vetmi sot që mund ta bëj bashkimin është Sali Berisha. Bëhet apo s'bëhet bashkimi, sot varet nga Sali Berisha. A do votoni tani për Jurita Tabakun që është nën kryetare e grupit për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike? Patjetër, por më tepër do ta votoj si e shoh një njerëz të përshtatshëm si negociatore për të arritur bashkimin e PD-s. Por edhe Berisha ripërsëriti se nuk një asnjë strukturë paralele, duke mbyllur edhe një herë mundësinë e negociatave. Unë ftoj të gjithë deputetët e Partisë Demokratike të bashkohen dhe të vazhdojnë betejën për zgjedhjet e lira. Enkled Alibeaj dha dorëheqjen nga drejtimi i PD dhe pozicioni i kreut të grupit parlamentar, 4 ditë pas humbjes së thellë në zgjedhjet e 14 majit.